Universiteti më i madh publik në vend ka rezervuar rreth 150 kuota më pak për maturantët që po zgjedhin degët e preferuara, duke aplikuar online në portalin UAlbania, ndërsa faza e parë mbyllet më 3 gusht. Kreu i rrjetit akademik shqiptar, Arjan Gjelaj, shprehet se përvoja në vitet e fundit ka treguar interes në rritje për programet e mjekësisë dhe teknologjisë së informacionit. Ngelen degë klasike, ekonomiku, juridiku apo degë tjera, që vijojnë të ketë kërkesën treg dhe vazhdojnë të përzidhen nga maturantët. Por tendenca është kryesisht për degë mjekësore dhe degë inxhinierike, duke u specializuar kryesisht teknologji informacioni. Sa kaq, duke ju referuar të dhënave nga Instat, në 4 vitet e fundit, numri i vajzave që zgjedhin arsimin profesional, thuajse është dyfishuar. I vetmi kriteri është ai i përfundimit maturës me sukses. Gjithë ato maturantë që kanë mesatarë 9.6.5, mos kanë asnjë lloj meraku, ka programe nga më të themit preferuar që janë ato teknologjisë, që janë ato shëndetit ose programe tjera, që janë titura me tregun profesionale, të cilat mundësojnë të kesh një karierë themi të specializuar në themi në tarme profesionale më të mirë të sa ajo i shkollës mesme. Shkencat sociale dhe ekonomiku i kanë qëndruar stoik në numrit të përvitshëm të pranimeve, ndërsa Fakulteti Drejtësisë nga 640 kuota të lira vitin e kaluar ka shtuar edhe 30 vende të tjera. Ndërkaq, për herë të parë, Universiteti i Mjekësisë ka rritur kuotat në 500, ndërsa është zgjeruar edhe lista e degëve me prioritet kombëtar, kryesisht në Universitetin Bujqësor, si dhe programet e mësuesisë.